Interesit qytetarëve, në interes të shqiptarëve. Lutem, lutem, lutem. Protestuesit e vërtet sot ndahen qytetarët që mbushën bulevardin dhe një grup kriminal me persona me precedent të rrezikshëm penal. Po pse se arrestoni? Zoti Balla, atëherë Sigurisht, pse nuk ndiqni të njëjtin standard kur ka protestues me precedent Patjetër, penal? patjetër. Pse nuk ndiqet i njëjti standard ta përfundoj me Partinë Socialiste që ka futur në parlament deputetë të lidhur me krimin apo me precedent penal? Pse nuk ndiqet i njëjti standard? I njëjti, lutem. Siç po thoni me protestues. Mbarove? Po. Përgjigjem. Përgjigjem. Shumë faleminderit. Dhe po ju them që kush po bën dhunë është element me precedent të rëndë kriminal. Kur ne kemi filluar të bëjmë transparencën, sa po kam njoftuar në parlament që njëri prej atyre person në kërkim, sigurisht përgjegjësi e policisë shtetit që ende nuk e ka ndaluar, por vjen të bëj dhunë aty. Dhunë një person i cili i dënuar në 20 vjet 15 herë. Si quhet, zoti Balla? Anton Frrok, e keni aty. Është në kërkim nga policia, është aty, mes atyre. Po si shpjegon kërkim nga policia dhe vi aty në mes? Shko. Kush e ka fajin? Tash të lutem shumë. Kur dush të bëjmë një interpelancë me ministrin e Brendshëm pse ai nuk është i arrestuar ende dhe është aty në protestë duke goditur policinë e shtetit. Ju ndërkohë në fjalën tuaj i krahasuat protestuesit edhe me nazistët që dogjën Reichstagun. Të sulmosh parlamentin në demokraci është histori e përsëritur. Ata që u turrën tek selitë e partive politike. Dhe unë jam i vetmi këtu që kam dënuar edhe sulmin ndaj selisë Partisë Demokratike, se këta ish Partia Demokratike ndjes pas, sot kishte frikë vinte në parlament nga frika e vezëve. Po ju keni frikë? S'kam fare. Po pse keni gjithë të siguri? Një përgjigje. Mund bëjmë edhe një Si pyetje. identifikoni ju protestuesit me të cilët do dialogoni dhe për cilët folët pak më herët dhe folët dhe në Se më bëri një pyetje për Ju bëra një pyetje. Kam një respekt për të djalin me kravat. Ju that ata kanë frikë, ne nuk kemi. Pse është gjithë kjo siguri kur s'keni frikë dhe pse refuzoni ose nguroni të dilni lirshëm? E para, tash je sa vjeç je? Po s'ka rëndësi Jo, mosha, sa vjeç je? 31. 31 vjeç. Tani unë nuk kam frikë, jo nga këta, po nga askush. Vetëm nga Zoti kam frikë. Por gjëja që po them është, më bëri pyetje, i krahasova me kur nazizmi zuri vend, filloi me djegjen e Reichstagut dhe me sulmimin e selive të partive politike. Zoti Balla. Dhe, të lutem, do mbaroj. Dhe gjëja që po thoja është që e kam dënuar dhe e dënoj. Sot sulmohet parlamenti, dikur e ka sulmuar Lulzim Basha, dikur e ka sulmuar Sali Berisha parlamentin. Kjo nuk është një skenar i ri, ky është një skenar i përsëritur. Urdhëruesit, porositësit dhe inskenuesit e kësaj janë dihen. Ne kemi prej ditës parë që u themi këtu ka persona të paguar. Ti di media, në shërbim publiku, të paktën dhe ata Dritan qytetarë të Goxhaj. ndershëm që dalin. Dritan Goxhaj është person i cili paguhet nga Irani. Keni prova? Kemi prova dhe sigurisht që fakt publik më të pakundërshtueshëm se ky person i cili publikisht sulmon Shtetet e Bashkuara të Amerikës për hesap të Republikës Islamike të Iranit, kjo është një provë e cila duhet administruar urgjentisht. Një gjë e tillë, të dalish dhe të thuash në mes të studios televizive që këtu duhen vrarë udhëheqësit politik me plumb ballit, në asnjë vend, mua më vjen shumë keq që prokuroria në këtë vend me iniciativën e vet nuk vepron që këta persona. Në asnjë vend tjetër nuk do të kishte ndodhur që ky person të livadhiste dhe të sulmonte policinë e shtetit. Po ky është debat tjetër. Muhamet Balla, një sekondë. Një sekondë. Muhamet Veliu. Zoti Balla, në cilësinë e kryetarit të grupit, çfarë informacione keni për incidentin mes deputetëve Kadeli dhe Manja para se fillonte seanca, kur ata po qëndronin në një kafe Një këtu sekondë, afër? sekondë. Muhamet, se je gazetar i vjetër. Nuk ka një incident Kush e mes krijoi? Dakor. Kolegu Manja, ish ministri i drejtësisë, kolegu tjetër Kadeli. Kadeli, kanë qenë njerëz që çohen herët, që vinë punë herët, në 8 të mëngjesit duke pirë një kafe pranë godinës parlamentit dhe aty janë sulmuar fizikisht nga banda kriminale e Gentian Prodnit. Dhe kjo bandë kriminale është turpi i policisë së shtetit në këtë këndvështrim që ka vonuar ndalimin e tij që ja që pardje. Që të jemi korrekt me këtë. Është një kritikë e hapur kjo ndaj kolegut jo, Lamollari? Jo, nuk është. Kolegu Lamollari është kolegu im, por ë këto raste duhen por duhen proceduar në mënyrë të menjëhershme. Ju duket normale protestuesi që u plagos në ambientet e lokalit dhe më pas u arrestua, ju duket normale arrestimi me dhunë i një protestuesi deri në plagosjen e tij. Unë jam këtu, unë jam këtu për të mbrojtur policinë e shtetit, Po, e cila e cila është sulmuar në mënyrë të padrejtë nga një bandë kriminale dhe ke tre punonjës policie të gjakosur. Dhe po jua them dhe një herë, siç ju bëni këtë detyrë kaq të bukur, kaq të respektuar të gazetarit, ju të parët duhet të solidarizoheni me punonjësit e policisë të plagosur. Gjaku i punonjësit të policisë është gjaku i shtetit. Po të derdhi gjak një punonjës policie, po rrjedh gjak shteti. Dhe prandaj ju lutem shumë. Ju lutem, jo. Jo. Ju lutem shumë. Ju lutem. Zoti Balla, për ju po e jo. derdhin gjakun. Po ata derdhin gjakun për shtetin shqiptar, për Shqipërinë. Shteti është i jo, gjithëve. Ju këtu po ju mbrojnë. Kjo bandë kriminale, kjo bandë kriminale me këtë Gentian Progni që ka sulmuar deputetët e Partisë Socialiste, prandaj jam i ë shumë i indinjuar. Ta Ajo është goditje dhe sulm për shkak të detyrës. Zoti Balla, ka një contradiktë në fjalën tuaj. Ju keni marrë mandat nga qytetarët, po mbroni gjakun e policisë dhe jo të qytetarëve zoti Balla. Nga një për shtëpi. Zoti Balla, a është bërë i mundur evakuimi i deputetëve të Partisë Socialiste dhe kryetarit të Kuvendit, zotin Bekteshi, pamë në automjetin e tij pak më parë të goditej dhe të kthehej mbrapsht. Ndërkohë që ju në fjalën tuaj thatë ne nuk zmbrapsemi asnjëherë. Unë nuk jam unë nuk jam nuk jam dispeçeria e transportit të shërbimeve qeveritare. Pyesni shërbimet qeveritare. Zoti Balla, ju thatë ne nuk tërhiqemi nga kjo gjë, por pamë kryetarin e Kuvendit që donte të dilte dhe u tërhoq. Pra jeni pak kontradiktor. E këtë nuk e dim nëse ishte një taktikë e zgjedhur nga garda se zoti Peleshi nuk arriti. Tani unë po ju them edhe një herë. Ë ju gazetarët Publiku që na ndjek duhet të jetë në radhë të parë i shqetësuar për goditjen me gurë në kokë të punonjësve të Policisë së Shtetit. Dhe të gjithë e dinë, nuk ka asnjë vend të botës, unë nuk di një vend të botës, që pasi goditen punonjësit e policisë, pasi goditen deputetët teksa shkojnë të ushtrojnë mandatin e tyre kushtetues, demokratik, të të në Parlamentin e Shqipërisë, policia të mos reagojë me ndalime të personave. Në momentin që personi gjatë ndalimit, gjatë ndalimit, ë nuk pranon të dorëzohet për punë për për shoqërimin, natyrshëm që policia është e detyruar ta shoqërojë atë me forcë. E mbështes policinë e shtetit. Kam pasur nderin të punoj me ta. Dhe policia e shtetit ka gjithë mbështetjen time. Zoti Balla, edhe një herë të lutem se ju pyeta disa herë por nuk mora një përgjigje. Në një kohë kur ju keni këtë mendim për protestën. Ti mos thuaj që s'mora përgjigje, thuaj s'më pëlqeu përgjigja. Jo, nuk mora po. përgjigje, pasi u përgjigjët kolegu tjetër. Thuaj s'mora përgjigje, gjë tjetër dhe po urdhëro. Të përfundoj dhe të kemi kohën për t'u përgjigjur. Në një kohë kur ju keni këtë mendim për protestën, si i ka identifikuar Partia Socialiste dhe mazhoranca protestuesit një grup për të cilën ju thoni se do të dialogoni, e konfirmuat këtu dhe e konfirmuat edhe në sallën e po. seancave plenare. Po sepse ne jemi të gatshëm, edhe besoj që edhe pak ditë na ndajnë nga ai moment, kur vajza dhe djem që u çuan me shqetësimin për standardet mjedisore në atë investim historik në Zvërnec, dhe të cilët sot nuk janë këtu, besoj që biem dakord që nuk janë këtu. Po këtu keni këtu këtu keni 100 element kriminal. Aty kishte të moshuar 70 Të lutem, të lutem, të lutem. Njëri nga këta të moshuar që të duket ty për 70 vjeç është ky Antoni që të thashë unë. Po që ka po që ka dhunuar, që ka dhunuar parmbrëm bashkëshorten e vet. Po 99 të tjerë. Edhe, të lutem, të lutem. Lutem, të gjithë do, do tash do të fillojmë me emra, unë unë detyrën time të, të që më ngarkon ligji që një qytetar në momentin që njihet me një vepër penale, mos kallëzimi i asaj vepre penale është po vepër penale. Dhe unë të paktën e ndjej për detyrim ndaj kësaj godine ku jam anëtar, ndaj atij flamuri kuqezi, që t'i shërbej deri në fund Shqipërisë. Dhe shërbimi sot Më i mirë ndaj Shqipërisë është të tregosh me gisht se si shërbëtorë të Iranit, se si shërbëtorë të të grupeve të ndryshme kriminale, Janë përfshirë sot, janë përfshirë sot në këto sulme kundër institucioneve. Zoti Balla, deputeti protestuesi që thatë shumë shpejt do ta takoni. Jo, koha do ta sjelli këtë grup të distancuar nga dhuna tek ne. Faleminderit. Zoti Balla, pyetja e fundit, ju lutem. Deputeti, një pyetje të fundit. Deputeti Ralf Kapri është atje me protestuesit. Deputeti Redi Muçi doli në këmbë i qetë, nuk e sulmuan pse e kanë me ju, domethënë pse disa kolegë dalin të qetë, nuk sulmohen, nuk shahen, nuk ofendohen, ndërsa juve ju kanë pikasur, kanë gjë me ju me Sepse Erald Kapri, Redi Muçi janë pjesë e partiçkave që që kanë sjellë militantët e vet aty për të goditur parlamentin. Janë ndër organizatorët dhe këta. Faleminderit.